Përshëndetje, ky është edicioni Lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Presidenti Ilir Meta nuk i jep plot fuqishmërinë ministrit i jashtëm për negociatat me Greqinë. Në një letër dërguar Bushatit, Meta i kërkon të përcaktojnë qartë objektivi i negociatave, grupi i negociatorëve dhe metodologjia. Në konferencë për shtyp bëri të ditur se asgjë nuk mund ta detyrojë të mos përmbush detyrimet e tij kushtetuese. Emiliano Shullazi heq dorë nga kërkesa që Seli Berisha të dëshmojë në gjyqin në ngarkim të tij për kërcënimet ndaj rektorit Mynir Koni. Gjykata e kishte pranuar më herën kërkesën e tij, por vetë i akuzuari hoqi dorë. Avokati grek i ish policit të forcave speciale greke Eftimiu, i akuzuar për vrasjen e Devikasmit, kërkoi që procesi ndaj klientit të tij të jeti bazuar në prova dhe jo në spekulime. Gjykata e apelit shtyu seancën ku do të shqyrtohet apelimi të akuzave për masën e sigurisë. Për cilën në banesën e fundit 3 viktima të aksidentit të së dielës në rrugën Shkodër-Velipoj, babai dhe 2 fëmijët e mitur të familjes Preka, ndërkohë që vajza e madhe është në vdekje klinike dhe nëna s'ka ende dieni në spital. Imzot Angelo Masafra lutet për të gjithë familjen. Mediat greke kanë përcjell dhe komentuar gjërësisht deklaratën e kryeministrit Rama për një president të përbashkët Shqipëri-Kosovë. Sipas tyre, Rama ëndrron si Erdogan për të bërë realitet kufit e zemrës dhe Shqipërinë e madhe. 7 nënpunës civil dhe gjyqtar turq me gratë dhe fëmijët kanë rritur në një ishull në Greqi dhe kanë kërkuar azil. Ata kanë deklaruar se nëse qëndrojnë në Turqi rrezikojnë të dënohen nga regjimi persekutues i presidentit Erdogan. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka befastuar me deklaratën e tij se ka prejardhje shqiptare ortodokse. Ai tha se megjithëse nuk e fliste gjuhën shqipe, ndihet një shqiptar ortodoks. Akuzoi Gruevskin si një fashist me të cilin nuk mund të negociohet. Presidenti Ilir Meta nuk i jep plot fuqishmërinë ministrit të jashtëm për negociatat me Greqinë. Në një letër dërguar Bushatit, Meta i kërkon të përcaktojnë qartë objektivi negociatave, grupi negociator dhe metodologjia. Ai doli në një konferencë shtypi ku deklaroi se institucioni i tij nuk ka asnjë informacion zyrtar nga Ministria e Jashtme për negociatat me Greqinë dhe shtoi se presidenti nuk mund të vihet përpara fakteve të kryera. Meta tha se do të zbatoj kushtetutën dhe vendimet e gjykatës kushtetuese dhe se as agjenda e kryeministrit grek nuk do ta detyrojë të mos i përmbush këto detyrime. Duke nënvizuar rëndësinë e jashtëzakonshme që i kushtoi forcimit të marrëdhënieve dhe rritjes së frymës së mirëbesimit me të gjithë fqinjët në përgjithësi dhe me Republikën e Greqisë në veçanti. Dua të theksoj mbështetjen dhe angazhimin tim për një zgjidhje të drejtë, të qëndrueshme dhe përfundimtare të kësaj çështje të rëndësishme. Pikërisht, për të arritur këtë objektiv, është e domosdoshme të ketë transparencë të plotë të gjithë procesit nga të gjitha institucionet e shtetit, në respekt të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë dhe të vendimit të posaçëm të Gjykatës Kushtetuese numër 15 datë 15 prill 2010. Qëndrimi i opozitës ose i përfaqësuesit të saj ka qenë që kjo çështje duhet të zgjidhet në gjykatë ndërkombëtare me pikuptim midis palëve. E sigurisht që ky është një opsion, është një mundësi. Ndërkohë që sikurse jeni ndjeni, qeveria ka synuar dhe synon që kjo çështje të zgjidhet përsëri përmes negociatave. Duke respektuar qëndrimin e opozitës, ka drejtën e saj, njëkohësisht respektoj qëndrimin dhe iniciativën e qeverisë për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare kësaj çështje përmes negociatave të reja, por më duhet të theksoj se për këtë çështje ka një vendim të posaçëm të gjykatës
kushtetuese e cila është një vijë e kuqe për të gjithë, duke filluar nga presidenti i Republikës. Presidenti nuk synon të bëj edhe atë rol që ja jep gjykata kushtetuese, pra që të ulet dhe drejtoj bisedimet, sepse kjo nuk do të ishte mirë as për presidentin, as për shtetin, sepse do të tregonte mungesë besimi te cili do tjetër. Presidenti nuk është ekspert, por presidenti ka për detyrë që të përmbush të gjitha përcaktimet e këtij vendimi të gjykatës kushtetuese lidhur me titullin e qartë, objektin, me kufijtë e asaj që do të negociohet, me draftin e marrëveshjes, me metodologjinë dhe padyshim edhe me ekipin negociator. Mes dhimbjes, lodhve, familjar, miq të afërm dhe banor të shumë të Velipojës përsollën për në banesën e fundit 3 anëtarë të familjes Preka, të cilët humbën jetën tragjikisht në aksidentin e aksin Shkodër-Velipoj. Në meshën e mbajtur në kishën e Velipojës për 3 jetët e shuara, Imzot Angelo Masafra u lut që shpirti i tyre të prehet në paqe. Thirrjet shkuan edhe për vajzën 10 vjeçare që të dalë nga gjendja e rrezikut dhe për nënën Ervisa Preka, që ajo të ketë forcë të përballoj tragjedinë e familjes së saj. Nga kisha një thirrje tjetër u bë që organet kompetente të zbardhin rrethanat e aksidentit fatal për familjen Preka. Vajza 10 vjeçare e familjes ndodhet ende në spital dhe mbahet në jetë me aparatura. Nëna 37 vjeçare Ervisa Preka është jashtë rrezikut për jetën, por ende nuk ka dieni për atë çka i ka ndodhur familjes së saj. Një 42 vjeçar humbi jetën mes ditën e sotme në Lush, që ndërkohë si pasojë një aksidenti rrugor. Pas pak ju njoh me këtë lajm, pasi tani do të shkojmë live në Lëvizjen Socialiste për Integrim, sapo ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar të LSI-s. Ndjekim zotin Vasili. Lëvizja Socialiste për Integrim përfundoi mbledhjen e tij dhe ai u përqendrua në radhë parë dhe mbi gjitha në nismën legjislative e cila do të kalojë në Kuvendin e Shqipërisë në seancën e radhës, dhe i ka të bëjë me procesin e rivlerësimit të punonjësve të policisë shtetit. Lidhur me këtë ligj, LSI dhe grupi i saj parlamentar nuk kanë pasur asnjë lloj paragjykimi negativ dhe kanë mbështetur edhe në sallën e kuvendit kur vendimi kaloi që ky të kalonte dhe bile me procedurë të përshpejtuar. Bazuar në gjendjen e rëndë në cilën ndodhet policia, në inkriminimin dhe në mungesën e saj në detyrë, të probleme shumë mëdha të cilët për shkak të mosveprimeve apo të inkriminimit të saj krijuan pikërisht atë situatë kritike që lidhej me kanabisin dhe me drogën në vend, të cilat parashtrohen edhe në relacionin që shoqëron ligjin. Pra, kishim dhe kemi një qasje pozitive në parim që kjo nisëm të ecte përpara. Duke shqyrtuar me shumë kujdes nismën, deputetët e grupit parlamentar, në të veçantë në të gjithë komisionit përkatëse ku ligji u shqyrtua dhe ku deputetët tanë bëjmë pjesë, në mënyrë aktive është kërkuar që shumë momentet ligjit të përmirësohen rrënjësisht, në mënyrë që ky proces të jetë një proces i vërtet rivlerësimi dhe jo një proces i rëndom, vulgar, i riciklimit të probleme shumë negative që policia ka pasur. Kjo ka rrjedhur nga arsye e thjeshtë sepse bordi i cili do të ngrihej dhe është parashikuar të ngrihet në ligj, është i përbërë në shumicën e tij dërmuese nga të emëruar të qeverisë, të qeveria e cila ka rekorde shumë të errta lidhur me këtë çështje, sepse ka inspiruar, pra frymëzuar dhe mbajtur në këmbë një strukturë policore inaktive, të komprometuar që në kokën e drejtimit të saj politik, siç ishte rasti i ish-ministrit brendshëm tashmë në nënhetim. Nisur nga kjo qasje dhe për të evituar këtë rivlerësim që të mos degradonte në një rivlerësim fiktiv dhe artificial, kemi propozuar një seri ndryshimesh në mjaft momente të ligjit,
me qëllimin e vetëm përmirësimin dhe rritjen e integritetit të këtij ligji, pra që ligji të ishte i besueshëm dhe të prodhonte një proces të besueshëm të vërtet pastrimi, të cilin e kemi bërë me shumë pozitivitet dhe konstruktivitet. Për fat keq, reflektimi nga ana e maxhorancës ka qenë zero, një reflektim inekzistent, pra refraktaritet i plot. Ne jemi shumë të keqardhur për këtë situatë, e cila për fat keq na bën të mendojmë që synimet e ligjit nuk janë qëllim mira, përkundrejt titullit, i cili është një titull në pozitiv në mënyrën e qasjes tij, por zbatimi i tij konkret dhe zbatimi i tij praktik na bën që të formulojmë rezerva shumë të forta lidhur me të. Megjithatë, grupi parlamentar ka përgatitur dhe do të paraqesë seancë plenare një seri amendamentesh, të cilët nuk kanë të bëjnë me pasjen e një autoriteti të caktuar të opozitës mbi procesin, por rritjen e integritetit të procesit, besueshmërinë dhe evitimin e kapjes procesit nga qeveria për ta shtruar atë në një proces, instrument të qeverisë dhe riciklues të qeverisë. Kjo njëherë është dhe një shans i madh, besoj, për maxhorancën, të cilës jepet mundësia e reflektimit, nëse do vërtet që ky rivlerësim të çlirojë policinë nga inkriminimi, ta çlirojë nga të inkriminuarit, të çojë përpara drejtësisë dhjetra njerëz të kupolës drejtuese të cilët kanë lejuar një situatë kriminale kaq të rënduar, qoftë lidhur me drogën dhe me krimin, po dhe me fenomene të tjera, siç janë pastrimi parash e të tjerë, të cilët janë bërë në syt dhe me bekimin e qeverisë, për ta shtruar këtë në një proces shëndoshë, të cilin opinioni publik e pret dhe çdo shqiptar e kërkon. Ndaj, në rast se do të ketë një reflektim të maxhorancës ndaj këtyre amendamenteve, të cilët kanë të bëjnë me thelbin e besueshmërisë së ligjit në zbatimin e tij, ne nuk kemi asnjë paragjykim negativ ndaj këtij ligji. Në të kundërt, sigurisht, një proces të tillë fiktiv dhe artificial, ne nuk mund ta votbesojmë me votën tonë. Gjithashtu, grupi parlamentar Ishte zoti Petrit Vasili, i cili bëri me dia atë se çfarë është diskutuar në mbledhjen e grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ku në fokus ka qenë ligji i vettingut në Policinë e Shtetit, një ligj i cili parimisht pranohet nga Lëvizja Socialiste për Integrim, donse ajo gjykon se ky ligj ka nevojë për disa ndryshime, të cilat janë bërë me dije qeverisë, por se nuk janë përfshirë si të tilla në këtë ligj. E nisur nga kjo, Lëvizja Socialiste për Integrim ka përgatitur në mbledhjen e grupit parlamentar disa amendime të cilat do t'i bëjmë dije në seancën parlamentare të së njëjtës. Nëse këto nuk do të merren parasysh, LSI pohon se nuk do të votojë ligjin e vettingut në Policinë e Shtetit. Flasim edhe një herë për aksidentin ku është përfshirë një 42 vjeçar i cili për fat keq ka humbur jetën mesditën e sotme në Lushnjë. Agron Sema quhet 42 vjeçar i cili u përplas teksa lëvizte me biçikletë në fshatin Fier i Ri në Lushnjë. Përplasja ka rezultuar fatale duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme të banorit nga zona e Krutjes. Policia shoqëroi drejtuesin e automjetit tip Benz, Serjan Arapi, 32 vjeç. Ky i fundit po merret në pyetje lidhur me shkaqet që çuan në këtë aksident të rënd. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejt për drejt, vim me një lajm të fundit në përgjigje të interesimit të mediave. Zëdhënësja e Ministrisë për Europën, Punët e Jashtme Edlira Prendi dëshiron të bëjmë dije se Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme po shqyrton letrën e Presidentit Republikës në përgjigje të kërkesës të dërguar prej saj për lëshimin e autorizimit për fillimin e negociatave me palën greke për delimitimin e hapësirave detare mes dy vendeve. Çështjeve të ngritura nga Presidenti i Republikës, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme do t'u përgjigjet në rrugë institucionale. Si kundër Ministri për Evropën dhe Punët e Jashtme është i angazhuar për të vijuar bisedimet dhe konsultimet e nisura me Presidentin e Republikës për të gjitha çështjet me interes për këtë proces. Procesi nisur me Greqinë është kompleks, ndaj kërkon qetësi, maturi, institucionalizëm dhe jo projektimin e një anormaliteti që nuk ekziston. Përfundon komunikimin për mediat Edlira Prendi, zëdhënësja e Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme. Ky ishte lajmi i fundit. Emiliano Shullazi heq dorë nga kërkesa që Sali Berisha të dëshmojë në gjyqin në ngarkim të tij për kërcënimet ndaj rektorit Mynir Koni. Gjykata e kishte pranuar më herët kërkesën e tij, por veti akuzuari hoqi dorë. Le të ndjekim raportimin e koleges Klodiana Lala.
Emiliano Shullazi dhe të pandehurit e tjerë të dyshuar si pjesëtar të një grupi të strukturuar kriminal në fushën e gjobvënjes dhe jo vetëm, janë tërhequr në këtë seancë të sotme gjyqësore nga kërkesa e tyre që të thirret dhe të dëshmojnë në proces ish kryeministri i vendit Sali Berisha. Në fakt, kërkesa për tërheqjen e dëshmitarit u bë nga avokati Ravi Gura, i cili nuk dha shpjegime përpara trupës gjykuese se pse tërhiqej nga pyetja e zotit Berisha të pandehurit e tjerë. Gjithashtu, avokatët të mbrojtës janë tërhequr edhe nga një sër dëshmitarësh tjerë, siç është Ardian Qipa, zyrtar i lartë në policinë e shtetit, Ervis Martini, një person i njohur në botën e krimit. Gjithashtu janë tërhequr edhe nga pyetja e disa biznesmenve. Duhet saktësoj se avokatët të mbrojtës bën edhe një kërkesë të radhës përpara gjykatës së krimeve të rënda. Ata kërkuan një ballafaqim të radhës mes biznesmenit të penduar Ilvi Beqa dhe dy avokatëve Alban Qafa e Nejdet Kambo. Në fakt, kjo kërkesë e mbrojtjes u rrëzua. I vetmi dëshmitar që mbetet për momentin pa u pyetur është Jani Zaka, biznesmen, për të cilin prokuroria akuzon Emiliano Shullazin dhe të pandehurit e tjerë se i kanë shkatruar me tritol një pronë për faktin se ai nuk pranoi t'u dorëzonte atyre. Prokuroria për krimet e rënda i është drejtuar Interpolit me kërkesën për të dhënë informacion për vendodhjen e Jani Zakës, pasi nga gjitha verifikimet e bëra deri në këtë moment dhe për muaj me radhë, rezulton se është larguar jashtë territorit të vendit. Avokati grek i ish policit të forcave speciale greke Eftimios Eftimiu, i akuzuar për vrasjen e Devikasmit, kërkoi që procesi ndaj klientit të tij të jetë i bazuar në prova dhe jo në spekulime. Gjykata e apelit shtyu seancën ku do të shqyrtohet apelimit e akuzuarve për masën e sigurisë. Gjykata e apelit ka shtyrë seancën që ishte parashikuar për të vlerësuar masën e sigurisë të shtetasit grek, Eftimius. Seanca është shtyrë pasi gjykata kishte bërë gabim njoftimet për personat që do të merrnin pjesë në seancë dhe ata nuk ishin të pranishëm. Avokati shqiptar i Eftimius, Sajmir Visha, tha se dosja nuk përmban asnjë provë dhe shprehu besimin se masa ndaj klientit të tij do të ndryshojë. Ndërkohë, avokati grek i Eftimius kërkoi që procesi të zhvillohet mbi prova dhe jo mbi spekulime. Seanca gjyqësore u shtyp për parregullësi të njoftimeve dhe është për datën 22 në orën 12 për shkak se personat në hetim nuk kanë ndjeni për datën dhe orën e gjykimit. Siç e shikoni, sot ka ardhur edhe në mbrojtje të shtetasi grek dhe avokati i tij posaçërisht nga Atina, që nga avokatët më me provojnë në Atinë, çka ka vërtetur që në dosje nuk ka asnjë provë. Më shumë, mbrëm është njëtur me gjitha aktet që kemi ne dhe disponojmë, kemi besim që shumë shpejt pozita procedurale e klientit tonë do të sqarohet. Eftimios Eftimiu was my client. Eftimios Eftimiu ka qenë klienti im në Greqi në 2 çështje të ndryshme. Kam ardhur të shoh procedurën këtu. Eftimios Eftimiu ka deklaruar se është i pafajshëm. Unë nuk e di nëse është i pafajshëm apo fajtor, kjo i takon gjykatës ta vendos. Është gjykata ajo që thot fjalën e fundit. Jam i sigurt se do të ketë një proces gjyqësor të drejtë, bazuar mbi ligjin evropian që ndjek Shqipëria dhe Greqia. Nëse shpallet i pafajshëm, kjo do të ishte perfekte, por nëse e konsiderojnë fajtor, atëherë shpresoj që vendimi të bazohet mbi prova dhe jo mbi spekulime. Jam shpresplot që drejtësia shqiptare do të bëjë atë që i takon. Eftimius akuzohet si ekzekutori i Devikasmit para disa ditësh në rrugën Petrocami pranë QSUT-s. Ndërkohë, gjykata ka caktuar që seanca e radhës do të mbahet të njëjtën. Zbulohet një apartament që përdorej për prostitucion virtual në rrugën Don Bosco në Tiranë. Policia ka vënë pranga 2 persona të akuzuar për shfrytëzim prostitucioni dhe prodhim dhe shitje të narkotikëve. Gjithashtu ka nisur procedimi penal për 7 vajza që kryenin aktivitetin e paligjshëm, si dhe janë shpallur në kërkim 2 vajza të tjera për veprën penale, mbajtja e lokaleve për prostitucion. Policia bën të ditur se në pranga ka rënë 24 vjeçaria Anushe L, administratore studios Chet Line Adult Work dhe 25 vjeçari Metali, i cili kishte marrë me qëra apartamentin ku ushtrohej ky aktivitet. Gjatë kontrollit në banesë u gjetën edhe 17.4 gram lëndë narkotike dyshuar kanabis sativa. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 7 kompjutera dhe pajisje të ndryshme që përdoreshin për kryerjen e aktivitetit. Nga veprimet hetimore rezulton se 24 vjeçari Anushe L punësonte vajza dhe i shfrytëzonte ato për prostitucion virtual, i cili zhvillohej nëpërmjet logimit në faqen Adult Work. Në këtë aktivitet, Anushe L dyshohet se është futur nëpërmjet 2 vajzave të tjera. Policia ka shpallur në kërkim 2 vajzat që kishin administrim më parë këtë aktivitet, SB 33 vjeçe dhe DG 29 vjeçe, ndërsa ka nisur procedimin penal për 7 vajza të moshës 22 deri 31 vjeç.
Një 46 vjeçar në Durrës janë sekuestruar rreth 2 milion euro pasuri. Policia bën me dije se janë sekuestruar pasuritë e ndërtuesit Sajmir Tusha pasi ka dyshime se ato janë përfituar nga aktivitetet kriminale. 46 vjeçari banues në Durrës rezultoni dënuar me 12 vite burg për trafikim të lëndëve narkotike, të cilat dyshohet se kanë qenë burim i disa apartamenteve dhe njësive tregtare në pronësi të tij. Kështu 46 vjeçarit janë sekuestruar 25.000 m2 tok ar, mbi 10.000 m2 pemtore, 9 njësi tregtare, ambiente të përshtatura për biznese me sipërfaqe totale 580 m2, si edhe 22 apartamente me sipërfaqe totale 1780 m2. Qeveria shqiptare nënshkruan marrëveshjen me kompaninë Shell për kërkime nafte në bllokun 4 në malin e Shpiragut në Berat. Numri 1 i qeverisë e cilësoi këtë një mundësi të artë jo vetëm për zhvillimin ekonomik të zonës, por edhe për vendin. Rama tha se prania e Shell në Shqipëri është edhe një arsye më shumë që investitorë të tjerë të vinë në vendin tonë. U deshën rreth 2 vite negociata që qeveria shqiptare dhe kompania Shell të arrinin finalizimin e marrëveshjes hidrokarbure për bllokun 4, firmosja e së cilës u bë këtë të martë. Kryeministri Rama e quajti këtë një kontratë të re për një tjetër investim të madh të huaj në Shqipëri, çka sipas tij ka potencialin të transformojë jo vetëm të ardhmen e zonës, por të gjithë vendit. Prania e një kompanie si Shelli përbën një arsye më shumë për kompanitë të tjera për ta parë Shqipërinë jo si që përshkruhet në media të ndryshme në Europë, apo si që dëshirojnë eksponent të forcave të ndryshme politike që janë kundër zgjerimit të Bashkimit Evropian, por si një vend ku përderisa investon Shelli, mund të investoj kushdo. Përderisa Shelli gjen një atmosferë shumë miqësore për të bërë biznes, këtë atmosferë mund ta gjej kushdo. Marrëveshja amendarje prodhimi për bllokun 4 në tokë do të përcillet për miratim në Këshillin e Ministrave dhe parashikon të realizojë investime rreth 42 milion euro në 7 vitet e ardhshme. Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha, 27 vjet pas shëmbjes regjimit komunist, kujton lëvizjen studentore, të cilën ai e konsideron një forcë njerëzore nukleare, të cilën Partia Demokratike aso kohë zgjodhi ta mbështesë, por jo ta pri. Berisha thotë se pas viteve 90, në kohën e Ramiz Alis në Shqipëri ishin 3 diktatura, situatë të cilën ai e krahason me liderin e Koresë së Veriut, Kim Jong-un. Shqipëria e dhjetorit 90 ishte Shqipëria e diktaturës së 3 fisht, e diktaturës komuniste. Ata që mund të ruajnë në një iluzion për Ramizalin, unë duhet të rikujtoj këtu se në vitin 90 u vranë shqiptar më shumë se sa në vitin 1980. U zvarritën rrugëve dhe shesheve të qyteteve të vendit, diktatura e dytë, të cilën ju bëj thirrje ta trajtojmë sa të mos ndryhet përfundimisht në banesë në harres, ishte diktatura e mjerimit. Diktatura e mjerimit ishte diktatura ndërtuar nga diktatori Enver Hoxha me qëllime. Diktatura e tretë, kombet ish komunistët e Europës ishin çliruar nga kultet, kurse në Shqipëri përtheu betejë me kos edhe me shetër edhe me mjete se kush mirte më parë bustin e njeriu që kishte qenë kriminali më i madh i Europës. Pra, kjo ishte Shqipëria e asaj periudhe. Sot është jashtë imagjinate. Miku ynë e krahasoi bukur me Korenë e Veriut, por në Korenë e Veriut konstatoi se diktatori mizor Kim Jong-un ka lejuar pak tufza dhe arzat që nuk i Ramizalia i lejoi vetëm me një qinj dhe me një keç. Në qoftë se pyesni se cili ishte dallimi midis tyre, dallimi më esencial ishte se Enver Hoxha ishte diktator me kult, Ramizalia ishte diktator absolutisht, po kult nuk krijoi dot, se s'mund krijonte kultin ndër kultin e Enver Hoxhës. Enver Hoxha ishte vdekur dhe kulti i tij ishte gjithfuqishëm në gjithë Shqipëri. Ndaj dhe nxori dekretin.
Partia Demokratike ju përgjigj me organizimin e lëvizjes studentore. Ajo që ne kemi pa në atë miting, e kam menduar 1000 herë, s'mund ta krahasosh me asgjë tjetër, vetëm një forcë njerëzore nukleare. Partia Demokratike përdori këtu një taktik. Taktika ishte të mos e udhëhiqte, por ta mbështeste. Temë kryesore në median greke, televizive e të shkruar është bërë deklarata e Ramës në Kosovë. Mediat greke kanë komentuar deklaratën e Ramës për nevojën e një presidenti të përbashkët Shqipëri-Kosovë si një dëshirë të shqiptarëve për Shqipërinë e madhe. Fantazma e Shqipërisë së madhe zgjohet përsëri për të bërë realitet, apo Edi Rama ndron si Erdogan, kufit e zemrës të bëhen një ditë realitet. Këto janë frazat e përdorura në Alfa TV nga gazetari i njohur Dhimios Verichios. Deklarata bombe Ramës, që mori përgjigjet me njëhershme nga zëdhënësja e Komisionit të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme për rrezikshmërinë e lartë të ndryshimit të kufive, mbetet ëndra shqiptare, kështu thot gazetari Nikolas Vasiadas në ATN1 TV. Deklarata e kryeministrit shqiptar është publikuar në çdo media të shkruar dhe vizive greke, në shumicën e rasteve me habi, me pikpyetje dhe duke komentuar se bie ndesh me deklaratat e Kocias për marrëveshje miqësore, negociata drejt konsensusit për kufirin detar, si dhe për dhënien fund të retorikës shumë vjeçare mes dy vendeve. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka theksuar se brenda kësaj të marte qeveria mund t'i dërgojë Kuvendit të Kosovës për ratifikim marrëveshjen për shënjimin e vijës kufitare me Malin e Zi, të cilës do t'i bashkangjitet edhe deklarata e presidentëve të Kosovës dhe Malit të Zi, Hashim Thaçi dhe Filip Vujanović. Kuvendi do të mblidhet të mërkurën ose të njëjtën. Pas nesër është afati i fundit, pasi nuk kemi më shumë kohë, është shprehur Ramush Haradinaj. Ai ka shtuar se në mbledhjen e qeverisë kanë qenë të pranishëm edhe zyrtar nga lista serbe dhe sipas tij, kjo është shenjë mirë pasi ata mund të votojnë për ratifikimin e marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev ka befasuar me deklaratën e tij se ka prejardhje shqiptare ortodokse. Ai tha se megjithse nuk e fliste gjuhën shqipe të stërgjyshërve të tij, ndihet një shqiptar ortodoks. Zaev akuzoi Gruevskin si një fashist me të cilin nuk mund të negociohet. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev i ka befasuar të gjithë me deklaratën e bërë në një vizitë në Tikvesh para disa ditësh, duke ju përgjigjur pyetjes së një gazetari në lidhje me akuzat që Branko Manojlovski ka bërë në adresë të Radmila Sheqerninskës se është shqiptare ortodokse, ai u përgjigj. Është e vërtetë se Radmila nga gjyshja shqiptare ortodokse, por çfarë ka të frikshme këtu? Edhe unë kam prejardhje shqiptare ortodokse, si nga gjyshja ashtu dhe nga gjyshi, që nga Ilirët e Strumicës që kur pranuan besimin ortodoks. Me kalimin e kohës, slavët kryesisht me dhuna asimiluan dhe imponuan gjuhën maqedonase, por e gjitha kjo është histori. Unë fal, dhe duhet të harrojmë ato gjëra tani dhe duhet të ndërtojmë një shoqëri dhe jetë për të gjithë. Nga ana tjetër, kryeministri i Maqedonas gjithashtu shtoi se edhe në Greqi ka shqiptar ortodoks. Më shumë se 25 milion shqiptar ortodoks jetojnë në Ballkan, kryesisht në Greqi, Shqipëri dhe Serbi. Kjo është arsye pse ne kuptojmë rjetësi grekët. Gruevski ishte fashist dhe etnikisht i pastër, dhe me një njerëz të tillë nuk mund të negociohet. Sa kaq kërkesës provokuese të një gazetari që kryeministri Zaev të thoshte një fjalë shqip, ai ju përgjigj. Unë nuk di të flas në gjuhën shqipe, pasi nuk e kam gjuhën amtare, por gjuhën e stërgjyshve. Por nuk është më rëndësi se si flet njeriu, por si ndjehet. Unë ndjehem shqiptar ortodoks.